kohët për sekuestrim. Çfarë pritet të ndodhë me këto vikend shtëpiza pas sekuestrimit? Po ne kena marrë veprimin e parë, sekuestrimin që është nga prokuroria, pastaj brenda kësaj jave do të bëjmë kërkesën tek gjykata, gjyqtari i procedurës paraprake për sekuestrim dhe përfundimisht do të gjithë ky operacion do të përfundojë me sekuestrimin e përhershëm të vikend shtëpizave dhe në fond rënimin e tyre, me që në këtë zonë nuk lejohet ndërtimi i objekteve statike. Kemi ndonjë periudhë të caktuar kohores në çfarë periudhe pritet të ndodhë pra dhe rënimi i këtyre vikend shtëpizave? Ato janë dhe procedura ligjore që do të zhvillohen në kuadrë të gjykatës, me që gjyqtari i procedurës paraprake banë sekuestrimin, mirë po janë edhe procedurat e ankesave, dhe kur të përfundojnë gjitha ato veprime, gjitha ato procedurat të ankimimit, atë definitiv do të caktohet edhe një kompani dhe këto objekte do të rënohen. Cilat dyshime dërguan prokurorin deri te ndërmarrja e këtij operacioni sot? Po, operacioni sot që më është rrëdhjoj e operacioneve të mahershme, me që gjitha operacionit që në zhvillu kanë për qëllim edhe përveç asoj arrestimin dhe paraburgosin e personave dhe dërgimin e tyre para gjykatave për të dhënë përgjegjësi penale, është edhe sekuestrimi i gjitha aty në prunave që janë dobi pasurore, ose që janë rrjedhuar vepra penale, ose që mund të jenë prova gjatë procedurës penale. Prokuror e përmendet pra dhe jo që është vazhdimësi aksioneve të tjera. Sa është numri i të arrestuarve deri më tani gjatë aksioneve Brezovica dhe cila mas aktualisht është ndajtyre? Numri i personave të arrestuar deri tani ka qenë mbi 30 persona, 18 janë ende në paraburgim, disa persona duket është një 14 janë masën e ndalimit të ofrimit të personave dhe vendit caktuar, kurse edhe një 3 persona janë në arrest shtëpiak. Kurse në hetim janë rreth 70 persona tani për tani. Për çka dyshohen këta persona? Po veprat bazës apo kryesore janë keqpërdorimi i detyrës zyrtare apo autoritetit zyrtar si quhet, marrja e rishfitit, dhënia e rishfitit, ushtrim ndikimi, degradimi i ambientit. Edhe këtu janë veprat bazë. Ka edhe vepra disa që janë sekondare që rrjedhën ndonjë falsifikimin e ndonjë dokumenti që është përdorur, por këtu janë veprat bazë për të cilat ka filluar hetimi. Gjatë intervistimit, prokuror, a ka ndonjë të dyshuar që e ka pranuar fajsinë deri tash? Po, deri më tani kanë pranuar fajsinë 8 të pandehur, me cilët kemi lidhur edhe marrëveshje, mirë po në procedurë kemi edhe 10 kërkesa për vlerësim, a i plëcujnë kushtet për arritjen e marrëveshjes për pranimin e fajsisë. Tashmë është një akt akuzë në këtë rast. A mund themi periudhën se kur pritet të filloj procesi i gjykimit? Po, akt akuza është një gjykatë, ajo është ngritur qysh në vitin 2020, mirë për shkak të pengesave procedurale, gjykatë ande s'ka mujtë të përfundoj shqyrtimin fillestar, me që janë disa pengesa procedurale që tani nuk është më në domenin e prokurisë, mirë po ekskluzivisht në nënvarëmi prej veprimeve që ndërmerë gjykatë. Keni marrë informacion se çfarë procedurash bëhet fjalë? Po, kemi disa të pandirë që